Momente shqetësuese për Edi Ramën dhe grupin e tij shoqërues gjatë një vizite në qytetin e Burrelit. Menjëherë sapo kam rritur në këtë qytet për të ndjekur agjendën e tij të takimeve të paralajmëruar prej disa ditësh, kryetari i Partisë Socialiste është ndier keq dhe është detyruar të marrë ndihmën e parë mjekësore në spitalin e qytetit. Lajmi i cili fillimisht u bë ditur nga korrespondentët e televizioneve që po ndiqnin aktivitetin e kryes socialistit, më pas është konfirmuar edhe nga vetë Celia Roz, e cila nëpërmjet një njoftimi të shpërndarë për mediat ka konfirmuar lajmin. Në njoftim thuhet se kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama ka zhvilluar një takim në qytetin e Burrelit. Gjatë kësaj vizite, kryetari Rama ka patur luhatje tensioni. Mjeku i spitalit të Burrelit, zoti Hasan Ceni, konfirmon se pas një trajtimi të shkurtër me serum, gjendja shëndetësore e kryetarit të Partisë Socialiste është stabilizuar. Partia Socialiste bën gjithashtu me dije se lideri i opozitës pas trajtimit në spitalin e Burrelit ka vijuar normalisht takimin e planifikuar në kuadër të javës së shëndetësisë. Zyra e shtypit e Selis Roz ka shpërndarë dhe dy foto gjatë takimit të Ramës me mjekët e spitalit të Burrelit në kuadër të javës së shëndetësisë.